dhe për të gjithë dashamirësit e biçikletave, Kopenhagen është qyteti në të cilën do donit për të jetuar, por edhe për të bërë një vizitë turistike. Le ta bëjmë pra së bashku, miqtë mi. Dhe duhet thënë se lista e re që është bërë për vendet më të mira për të vizituar për vitin 2016 është kryeqyteti i Danimarkës. Dhe është realizuar pas shumë e shumë studimesh, ku është marrë edhe patjetër vendet dhe qytetet që shpeshherë duken sikur janë tepër interesante për të vizituar çdo vit, siç është Parisi apo siç është edhe Londra. Indeksi ka matur 13 kritere të ndryshme për çdo qytet, dhe është ajo infrastrukturës, rrugët dhe programet e biçikletave dhe gjithçka për klimën politike dhe kulturore për ciklistët. Ndaj dhe përqindja e njerëzve që përdorin biçikleta mund të variojë nga një qytet në tjetrin. Por edhe liderat si Amsterdami apo Kopenhagen kanë vend për përmirësim. Kopenhagen ende është duke bërë edhe ndryshimet e mëdha për vitin e kaluar, ku dhe ngarja e biçikletave u rrit nga 36% dhe u zvogëlua në 46%, por qyteti dëshiron të arrijë atë në 50%. Dhe sigurisht, kjo do të ishte diçka fenomenale, dhe patjetër tashmë që ndotja e mjedisit po bëhet gjithmonë edhe më problem. Por thuhet se do të jetë urbanizimi dhe do të zvogëlohet dhe rritja e numrit të përdorimit të automjeteve, dhe mi shtanë më të mirë do të jenë vetëm këta me dy rrota. Të dashur dëgjues, le të marrim shembull dhe ne si Kopenhagen. Ndoshta më duket sikur janë vite larg nga zhvillimi, por jo gjithçka mund të jetë pamundur.